Shoqata e personave me aftësi të kufizuar Hendikos ka realizuar sot projektin për barazinë në Moton, se cili ka diçka për të ofruar. Gjatë ditës në përdrejtori të ndryshme kanë qëndruar antarët të kësaj shoqate për t'i njoftuar udhëhecit komunal me sfidat që përballet ky komunitet. Sot për të ofruar personat të kufizuar do të punojnë si në komunë, ashtu edhe në qendrën e punës në plus market. E rëndësishme për mi është që zyrtarët komunal si dhe stafet e qendrave të tjera të jenë të vetëdijshëm mbi sfidat me të cilat përballet në komunitet. Ndër sfidat me të cilat përballen vazhdimisht personat me aftësi të kufizuara janë pabarazia, Hendikos Ferizaj posëdon një databazë të personave me aftësi të kufizuara të cilat kanë kualifikime akademike, si dhe fuqi kulturore, mirëpo ata kanë arritur me gjetë vetë në tregun e punës. Kjo është një arsye pse ne vazhdimisht kërkojmë që ata të ketë përfshirje dhe të Nën kryetari komunës Lulzim Aliu ka thënë se për këtë kategori bëhet pak si nga komuna, ashtu edhe nga vetë shoqëria. Ne si komunë, si shoqëri, bëjmë shumë pak për këtë kategori, për këtë grup njerëzish, të cilët kanë nevojë, jo vetëm për mbështetje materiale, por kanë nevojë për mbështetje shpirtërore, më kriju kushte që edhe këta mund jetë barabartë si këtë njerëzit që jetojnë këto në komunë dhe gjetje. Po me gjithatë, këto e në momente veçanta kur na duhet më përpjek që këtë në mjëroni më tërë një përkrahje, një përajo që me gjithatë ka disa njerëz, ka disa grupe njerëz që menojnë për ta pak ma të ibarë. Barazia në punësim, është edhe rregulluar me ligj. Drejtori i administratës në komunën e Ferizajt ka thënë se vërtet ky komunitet ka çka t'i ofroj institucioneve. Është muaj i faktikisht i mundësive të përbarazi. Fatmirësisht Hendikosi ka zgjedhë që edhe sot jetë, do më thonë, pjesë e institucionit të komunës së Ferizajt. Ne si institucion zakonisht kemi mundur të jemi pranë personave me aftësi të kufizuara çdo herë, duke pas parasysh që ne qëndrojmë në motën e tyre që çdo kush ka diçka për të dhënë. Ne jemi të bindur që edhe këta kanë diçka për të dhënë tek ne dhe dita e sot nuk po besoj se është një ndër ditët më të shënuara për këta, po gjithashtu edhe për ne, sepse do të japin gjithçka ata kanë nga vetja, po jetën ku do të mundohemi maksimalisht që të përkushtohemi edhe neve t'ju tregojmë se fatmirësisht ka hapësirë dhe mundësi për të qenë pjesë e barabartë të shoqërisë. Gjerë më tash, një nga sfidat kryesore të këtij komuniteti vazhdon të mbetet çësia në institucione publike.